Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë, miqtë dashur, për të folur pikërisht për situatën e teatrit kombëtar. Rikthehemi në fakt pikërisht tek çështja më e nxehtë që duket se nuk ka ndërmend të humbas temperaturën, miqtë dashur, është në fakt shumë për të qeshur. Do të filloja me Arianën. Ariana Tolka është me ne në studio. Adriana, më fal, Adriana është me ne në studio. Çështja është, Adriana, fati i teatrit kombëtar duket sigurisht fati i çdo shqiptari të zakonshëm për njerëz të thjeshtë. Shteti mund vit të prishë shtëpinë, të marrë pronën, të bëjë çfarë doj dhe ti me 36 kërkesat e tua, me padinë në Strasburg, je ti ashtu si Kosova që është bërë ajo agresoria tani dhe jo më viktima. Po po, ne shihemi si Delia e Zeza shoqërisht. Ka një gjë, kjo gjë është paralajmëruar që në kryet e herës, që përpara shëmbjes teatrit, që i tham, duhet të solidarizohet i gjithë populli, sepse e njëjta gjëja që do të ndodhë godinave, do të ndodhë edhe banesës së çdo shqiptari, dhe kjo po tregohet gradualisht. Usulën të Astiri, usulën të Pesmaj, tani do të usulën pallateve mbi 50 vjeçare, dhe njerëzit dalin, nuk e kuptoj aty pasaj si dalin, si qajn para kamerave, çfarë presin, çto mbjellën çdo të korrës, çfarë presin? Po nuk është se syri për shkakun mund i thotë njerëzve për çfarë dele proteston. Se është rasti i Bërxullës që votuan masivisht. U gënjyen ditën e fundit nga ata një unë pash edhe kur protestonin shumë pak kanë qenë, kanë ndjekur të protestën e Bërxullës, shumë pak kanë qenë njerëz që dinin protestonin. E qartë, midhjetë nuk ka një ndryshim mes Bërxullës dhe teatrit kombëtar, artistët nuk kanë ndërmend, jo vetëm të dorëzohen, por duket se nuk kanë ndërmend të heqin dorë nga rruga ligjore. Po sigurisht ne tani çështja e teatrit kombëtar është kthyer në kauzën e jetës sonë, është një rrugë, nuk është një rrugë pa kthim, domethënë. Dhe mendojmë që kemi një shtyllë kurizore, nuk mund të shkelim dhe të përshtymi mbi veten tonë që kemi qendje, ndryshe nga shumë të tjerë në këtë vend. Dhe përderisa në atë vend ende janë gërmadhat, ende nuk ka filluar, vërtet kanë filluar punimet, po jo një ndërtime. Zhvillohet dëmi aq shumë sa nuk mund të zhbëhet më. Ne jemi optimist se edhe me futjen e gjykatës së Strasburgut në lojë, ku ne kemi aplikuar për gjykimin e çështjes në janar të këtij viti, më saktë në fund të dhjetorit të vitit kaluar, që kur u vuaj guri i kopshëm i parë i teatrit të ri, në themelet e teatrit. Po ai ka ngel vetëm, nuk është kanë shtu gura të tjera. Po, do bëjmë përpjekje, ne kemi shpresë domethënë që kjo situatë nuk ka mbaruar. E kuptoj, Budina. Budina gjithashtu është një nga është kot që ti futemi në prezantime, vetëm Budina është me ne. Edhe nuk do doja ta etiketoja raportin e tij me kauzën e teatrit kombëtar. Zoti Budina, e 36-ta herë që shkoni në gjykatën e posaçme. 36 herë. Po. Dhe dje një nga ta. Edhe në shpi kemi shku më pak se aq. Pa diskutim, njëri nga ta kameramanët në pyeti, mëre, vërtet 36 herë keni që shkoni atje. Po, e thash, pse të dukemi si budallënjë, me siguri, është që 36 herë shkojnë dhe interesohemi për një gjë që nuk është personale, e kupton? Edhe natyrisht ai u habit, por ne do ta vazhdojmë, jo 36, por edhe 136, po të jetë nevoja, ne do ta vazhdojmë këtë histori. Se është një kauzë ashtu si kundër tha dhe Adriana, që është një kauzë që edhe të gjithë neve hymë në atë kauzë, edhe, si me thëmë, dhamë një grosh hymë në valë dhe tani, patyshim, nuk dalim to, sepse duhet të mos kesh fytyr që të dalësh nga jo kaullë. Sa do të jetë çmimi që ata ofrojnë, neve nuk mund të dalim. Por ne kemi këmëngullur dhe do vazhdojmë të këmëngullim që të sekuestrohet truali i teatrit kombëtar. Do më thëmë si një provë e tukshme e korrupsionit që po ndodhë atje. Sepse edhe ajo korrupsioni vazhdojnë edhe me faktin që para pak kohë, do me thënë, nuk e di, në fillim të majit, ju dha truali i parkimit, pas teatrit kombëtar, ju dha fushët. Unë kam të dhënë që edhe tani, atje në ato qika punime që kanë filluar, është fusha ajo që vazhdon të jetë në që kryen punimet. Pra neve kërkojmë që dhe duham të kuptojmë që është kjo, do me thënë, që ndofë
me dhënjën e trualit, faljen e trualit dhe ndërtimin e kullave në bri teatrit kombëtar. Gjitha këto të çoj unë në atë mundi që edhe truali teatrit kombëtar, i cili është i përmasave të jashtëzakonshme, do të shfrytëzohet për të ndërtuar kulla në rast parë dhe pastaj çështja e teatrit. Ne kërkojmë ligjshmëri, asnjë gjë më tepër. Ku është leja e ndërtimit për ndërtimin e teatrit kombëtar? Sa ti kanë nxjerr vetëm një tabelë që smeret vesh se ç'është. Ska as lejë ndërtimi, nuk ka as projekti të cilin ne kemi denoncuar. Ne kemi quar në Spak, ne kemi quar në Strasbourg, dhe këta sikur nuk ka ndodhur as një gjë. Këta nuk morën parasysh as atë që bëri para prishjes së teatrit kombëtar, kur tha qilli i lartë i shtetit, i tha mos e prishni, prisni vendimin e gjykatës kushtetuese. Këta nuk e morën parasysh, e në përkëmbën edhe kontrolën e lartë të shtetit. Kështu që edhe tani vazhdojnë me këmëngulje të shkelin ligje, të shkelin të drejtat, të dhunojnë në qytetarinë e këti vëndit. Dhe ne do të këmëngulim gjithmonë në këtë. Ne nuk mund të marim pushk, naturisht. Ka që është mundësia jonë. Por ne deri në fund të betejë do të aqojmë me këmëngulje, pa diskutim. Dhe se drejtësia të shkojnë në vënd. Është një drejtë në tave, nuk është një... Një drejtë që ne po përfitojmë për interesat tona personale, kujtun për gjëra të vogla, domethënë. Por është një kaos që i përket të gjithë qytetarëve. Ne do vazhdojmë me këmbëngulje luftën tonë. Unë të kam bindje dhe të gjithë ata që na janë bashkuar janë bindur për këtë gjë. Kemi Maksimin, tashmë Këshilli Bashkiake i Qytetit nuk është më monist, ka përfaqësues, megjithëse për mendimin tonë sigurisht një numër të vogël. Ka përfaqësues të opozitës vërtet, të koalicionit bashkëfitojmë. Pikërisht, letra e hapur dje ju drejtoi këtyre përfaqësuesve, ata duhet vijnë në lëvizje. Tashmë janë aty për të përfaqësuar interesat e qytetit, të bashkëqytetarëve të tyre. Mendoj që nuk duhet të rinë duar lidhur, dhe konkretisht duhet hapat e tyre duhet konsistojnë në atë që të kërkojnë një debat, të hapet një debat në Këshillin Bashkiak, lidhur me çështjen e teatrit kombëtar, gjithashtu të merret në shqyrtim tenderi prej afro 20 milion eurosh që ka fituar firma Agicons, e cila do të po ndërton ka filluar punimet tek teatri. Si është bërë ky tender, si është fituar? Këto janë të gjithë lekë që janë abuzuar, lekët e taksa paguza shqiptar dhe kjo shumë është vetëm fillimi. Dhe nuk dihet deri çfarë niveli punimesh do të mbuloj kjo shumë. 20 milion euro nga taksat e qytetarëve të Tiranës. Gjithashtu duhet shqyrtohet si është dhënë leja e datës 3 maj 2023-shit në mbledhjen e Këshillit Bashkiak për ndërtimin e kullës nga firma Fusha. Gjithashtu duhet të theksojmë edhe njëherë që nuk është tërhequr qeveria nga projekti i fillimit Bjarke Ingels. Ky është projekt korruptiv të cilin në korrik të vitit 2020 e kemi denoncuar në SPAK. Vetë arkitektin Bjarke Ingels e kemi kalzuar dhe këta përkundër vendimit të gjykatës kushtetuese. Arkitektin pse? Sepse ky është një projekt korruptiv. Ka qenë një ofertë e pakërkuar. Do të thënë janë që në vitin 2016 janë zhvilluar e gjithë pra paskena se si është zhvilluar, se si është ofruar Bjarke Ingels nga vetë qeveria dhe pastaj si është shitur kjo në publik, si kur a i ka paraqitur një projekt, vetë projekti pastaj është marrë diku tjetër, nuk është një projekt i ri, në vetë deri në Danimarkë kemi shkuar, kemi sensibilizuar atje organet e prokurorisë Danimarkës, nga cilat sigurisht ka pasur një reagim nga natyre, me gjitha të shumë gjërave, bumi, do më thonë, u dëgjohet më vonë. Po ta vinëreni historën... Altin Dumani i Danimarkës? Po, dëgjo. Këta kanë një gjithë përbashkë, gjitha prokurorët e SPAK-un, si do mos ata që janë në krye, vinë, nuk e di marin rogën qëtësisht, e cila është gogja e majme, qëfar bërë e hiqë asgjë, do më thonë nuk e di pse janë aty ata. Nuk quhet rogë e madhe 7500 euro? Në shkuam dje, kërkuam takim me prokurorin e çështjes, gjithashtu edhe me kryetarin e SPAK-ut, ata gjithmonë shmangen, jo me punë nuk na presin kur, ne jemi sikur, sa dëgjojnë emrin e aleansës, ata sikur i zë dzanza, sikur i zë grerza, do më thonë.
jemi si një sëmundje infektive. Për këta është e çuditshme, mendojnë që ta besojnë apo jo, gjithsesi mendojnë që ku kemi kalur datën shumë njerëzve në këtë vend, megjithatë ata vazhdojnë mbijetojnë sepse kanë forcën e. Ka një kategori që ju është kalur data, do të ta linim më njanë për pak çështën e teatrit, do të flisim për shoqërinë shqiptare. Dhe sigurisht për ato që janë njerëzit që të duhet flasin, njerëzit që kanë influencë mbi publikun, artistët, aktorët e njohur, personazhet e gjithë farllojshëm të këtij vendi. Zoti Budina, Madam Tolka, çfarë ndodh dhe çfarë ka ndodhur edhe me karrierat, do doja një analizë tuaje, edhe me karrierat e atyre artistëve që u njollosën në fakt tek historia e teatrit kombëtar, u bën pjesë, ishin e shitën, ca të tjerë që patën stomakun e fort për që në ditë në parë kundra, po gati-gati po më vjen të kemi lloj respekti për ata që të paktën ishin koherent me veten. Unë mund të them nga ana ime, me çka më parë, me shfaqjet që janë vënë, karriera e tyre nuk ka shkëlqyer as pak. Ata thjesht kanë futur ca para më tepër në xhepat e tyre, pa ndonjë nivel artistik. Dhe përgjithsisht, kam më re që stimulon shfaqjet e dobta. Tyre u njerëzve thjesht ka një projekt, çfarë do lloj projekti, nuk e di sa i flet publikut, çfarë niveli artistik kanë, kjo nuk merret fare parasysh, mjaft ai që ka dalë në krah të pushtetit, merr ato para për mirëqenien e tij dhe nuk nga ana artistike nuk ka asnjë arritje. Domethënë, këta njerëz fusin parat në xhepat e tyre dhe komuniteti artistik, komuniteti mbar nuk përfiton asgjë nga. Publiku i ka harruar. Këtë e them me kompetencë të plot profesionale. Publiku e ka harruar çka ka bërë? Ja, e kanë lashkaluar. Publiku shumë, dëgjoj, memoria në këtë vend është shumë e shkurtër fatkeqësisht, ka njerëz që nuk harrojnë. Dhe si thot një miku i Medi Malkaj, nga ai e kam dëgjuar për të parë, artisti i madh Medi Malkaj thotë, njeriu burri ka kohë të turprohet dhe në pleqëri. Dhe më vjen shumë keq për kolegët që në moshë të thyer, domethënë kanë bërë këtë turp që mendoj do t'i ndjek domethënë edhe kur të mos jenë në këtë jetë. Nga ana tjetër, zot Budinë se dëgjuam. Më fal Lola. Jo, s'ka problem. Po që të temë unë i ziu të ashtë, për që karjerë zeza bëhet të moramante në karjera, ka karjera vetëm ja të të thretë kryetari bashkisë, ose në krye ministri në një ceremoni këshu, ulesh atje, i dëgjon, i shikon, i apin në një kothere kur është rasi, dhe ja kjo është karjera, se mund, që mund të bëhet karjera në një zgëqe atje në, si që është ajo e turbinës, në teatrë kombëtar aju, ka 5 vjetë, është atje, bëhet karjerë në atë vend ku edhe çfaqet në përfat keq bëhen me mikrofona. Do më thënë, që karjerë zeza presim neve në këtë vend. Që që nuk kam që të them për karjerat e kiloj. Karjerat kanë vlerë, kanë vëndësi kur ti i shërben qytetarve, po kur qytetarit për shumë tip, nëse më ka për përshtypje një dit, më esja në rrugë dhe dikush nga këta që ka firmosur për shumë në teatrë, më përshëndetje. Edhe unë e përshëndeta se s'do rritë të pinzirë sytë. Edhe një kalimtar që ishte atje më thamë, po që i fletë filanit mërë, tha, që atë si si vjen turp ati, tha, mos i folat i se meriton. Në më thënë, për mua, kariera këtu kam marë fund, e kupan, nuk është se kanë dritur kjo karierë në këtë vënd. Që që nga njerë në vlerat artistike unë basim për para atyre njerëzore, për para atyre të karakterit, para atyre të koherencës së qëndrimit njerëzor që t'i ke. Që që nuk kam shtem për karjerat e artistve cilët firmosën për shëmën e teatrit dhe kam këmgullur. Se si që firmosën për shëmën e teatrit, duhet këshin firmosur për një teatr të ri, në një vënd tjetër, pëse jo, këshin edhe atë teatr në gjishtë. Tregon që tu kemi një komunitet pa shtyllë kurizore, fare, po fare, do me thënë. Edhe mua më vjen shumë keq, edhe naturisht nuk kam shtem, do me thënë, sepse që të bësh një karierë të shëndeshme, pa dyshim ka nevoj edhe për infrastrukturën, si që është teatri. Dhe mirë ose keq, a i teatri jon, atë infrastrukturë e kishte më shumë se çdo teatr tjetër në gjithë Shqipërinë, sepse e kishte të gjitha repartet. Kishte marangozërin, kishte garderobën, kishte bile në kongjën, kur isha unë kishte kusari, kishte lavanderi, kishte butafori, e të gjitha me ratë, do më thënë ishte një kombinat i vërtet i krijimit artistik. Dhe aty krijoheshin veprat edhe në oborin e teatrit. Që të flasësh sot për karjera, do më thënë karjera të janë thjesht
të fitosh sa para, të shkosh të dash një fotografi me kryetarin e bashkisë, të të jap një pëlqim ose një buzëqeshje kryeministri, dhe kjo është kulmi i karrierës shqiptare. Dhe i shikojmë edhe se si zvaritën nëpër televizora, në si zvaritën nëpër këto ceremonirat që organizon shteti, domethënë. Kaq kisha të them, domethënë, s'kam shtem më tepër për këtë çështje, domethënë, karrierat e këtyre artistëve. Më e bukura është Më e bukura është kur shet të njëjtat artistë, të cilët janë ushtruar fuqisë pushtetit, që vënë në sken shfaqje rebele të emrave të ndritur, për shembull si Arturo Uji, ndonjë tjetër, të cilët shkojnë, domethënë janë, domethënë drejt për drejt kundër pushtetit. Dhe këta shkojnë duart trokasin këto shfaqje, ata veprojnë tërësisht kundër kësaj filozofie, domethënë një hipokrizi dhe hajt besoj sinqeritetit të artistit në sken. Thoshte pedagogu im Birça Asko, një artist nuk mund të jetë kur artisti vërtet nëse nuk është i sinqert dhe nuk është njëri. Çfarë sinqeriteti janë këta? Çfarë thonë sot e përshtyn nesër e shkeli me dy akëm? Zotë Budina, ju shprehet pak më herët se betejë do të vazhdoj, kemi insistuar dhe do të vazhdojmë ta bëjmë, por nga ana tjetër i keni përfshirë, le të themi, të gjitha mënyrat e mundshme se si të veproni, që nga protestat e deri tek rruga ligjore që keni ndjekur jo vetëm në vend, por edhe jashtë. Çfarë ka ngelur për të bërë më shumë? Po, çka ngel për të bërë më shumë tashi? Me vëmendje është kjo pyetje, në jatë të marim në një pushkë, se kjo në kam vetur tjetër, se kur nuk të respektojnë, kur nuk respektojnë ligjet në fund të vëndit, çdo bësh më tepër, do me thënë. Ne, ka që mund të bëjmë, të ngrem zërin, të protestojmë, edhe ajo që kërkojmë, do me thënë, prandaj ne edhe të mëngulim për tek në këtë rast, në këtë rastin konkret, të mëngulim shumë tek opozita, tek antarët e këshillit bashkiak, për cilët nuk janë atje për të qenë ca nuska, ca kukula në këshillë bashkiak, se asë nuk ura ndërmënd të antarëve të këshillë bashkiak të opozitës, që ne i kemi votuar, të thonë një qerek lafi për në fillimin e punimeve në truallin e teatrit kombëtar. Kur në një kohë, edhe në fushatën elektorale, ishte kali i betejës së tyre, që është e teatrit kombëtar. Dhe gjitha në ata, të themi kandidatët, të këtë ishin ose shqiptarë, ta ke qënë këtë teatri, s'ka qënë këtë teatri, e ku di unë se shfarë. Dhe vjen momenti kur duhet të luftohet për teatrit, nuk dëgjojmë asnjë çerek lafi. Atëherë, përse janë këta antarë që të bashkiat të zgjedhur prej nesh atje? Ne kërkojmë me këmbullje nga ata dhe nga opozita, kryesisht. Në qofë se është e vërtet, duhet të ta tregojmë me fakte të qenurit opozitarë. Jo me lafe, si që kemi bërë deri më tani, që vinte atje, bënte ca konferenca, e dini që do shëmbesh e teatri, na thoshin hikni se nuk do shëmbe teatri, e tjera tjera. Do me thënë, neve do të vazhdojmë të mungullin në këtë, në qofë se opozita është e vërtet, betejen për teatrin kombëtarë duhet ta marrë dhe ta bëjë një çështje kryesore, sepse e kemi thënë, demokracia në të vënd ka rënd plotësisht në momentin që rënd teatri, dhe mund të ringrihet me ringritjen e teatri. Prandaj, edhe opozita duhet ta marrë, ta bëjë kalë betejet fort që është në teatrin kombëtar, sepse ka të bëjë me paligjshmërin, me shkuljen e të drejtave të njerëzve në këtë vënd, ka të bëjë me dhunimin e të drejtave, me shkeljen e ligjeve, me shkeljen e kushtetutës së këtij vendi. Prandaj, ne këtë betejë do vazhdojmë. Dhe në qofë se do të vijë momentin, në qofë se këta, kjo opozit, ose këta në antarë të kësit bashkjak, ne dhe kemi thëmë prej kosh, do të fillojnë të bëjnë cicmice dhe të në puthën natën në për ahengje, në për krevatera me pozitën, dhe të blien, natyrishin do jemi edhe kundër kësaj opozite, edhe kundër këtyre antarëve të kësit bashkjak. Në këtë konsiston lufta jonë, që ne dhe do të vazhdojmë, ja u përplasim të gjithë atyre që do të vazhdojmë të bëjnë hipokritin, që do të vazhdojmë të thonë që more, çdo gjë është në regull, tashi, ajde, kjo u bë, u prish, edhe tjera tjera. Jo, neve do të vazhdojmë të betej, naturisht, në së pari është ajo ligjore, cilë ne e kemi ndjekur dhe do të vazhdojmë të ndjekim. Dhe prandaj kërkuam edhe tek sfaku që o të mbyllë këtë çështje, ose të qojë mëtej, sepse sfaku e kalën në mes të rrugës. As e kam bëllur, as e vazhdojnë. Është si aju që temi neve, as ashtu as të lëshone, kupton? Do me thënë, kjo është të lozësh në kutë e kokës në këtë vënd. Kanë kaluar 4 vjetë nga kalzimi parë,
edhe nuk ndodh asnjë në këtë vend. Po çfarë drejtë drejtësi është kjo? Po çfarë drejtë reforme është kjo? Po çfarë drejtë njerëzish janë ata që marrin tërë ato para atje edhe nuk i shërbejnë publikut? Po i lëpien të parit pushtetar që është atje. Po çfarë drejtë vendi është ky që nuk reagon kundrejt këtyre padrejtësive që në fund të fundit nuk është për një interesa personale. Sepse po flas të paktën për veten, unë as nuk do të fitoj gjë nga çështja e teatrit kombëtar, as do fut gjë në xhep, as do marr satulla, as do bëjmë drejtori teatrit, as do të vëçfaqe atje, as një gjë tjetër. Unë po luftoj për një të drejtë qytetare. Atëherë çfarë drejtë njerëzish janë këta që nuk reagojnë, që rrinë dhe flenë, që rrinë edhe bëjnë sehir, se çdo të ndodh. Se më ndodhi edhe para disa ditësh me një mikun tim që më thoshte, duhet krijuar një kauzë fort, duhet të ngrihen të gjithë e duhet të vinë të rinjë të luftojnë. Po ku ishit, mori, thash, kur ishte çështja, ja kauza ishte çështja e teatrit kombëtar? Apo rini në për kafenera, flisni, edhe prisni që e mira të bjerë nga qielli, që kjo qeveri e korruptuar, mafioze, që kam thënë gjithmonë, të iki sepse i do qefi të iki, edhe nuk e largoni juve. Ju e rini në për kafenera dhe prisni që të zbres Mesia nga qielli, edhe të usjellë për parimin, mirëqenjen, të zhduk mafjen, të zhduk në gjithë të qijat e këti vëndi. Në këta aspektën, neve këtë betejë që kemi njësur do të qojnë dërinë fund me këto mjetë, naturisht, me këto mjetë që kemi. Neve nuk kemi mundësit të bëjmë tjetër gjë. Ne këtë qështë do të qojnë dërinë fund, naturisht, nëse opozita do të në mbështesi, qytetarët do të në mbështesin. Kjo është gjitha ajo që ne mendojmë të bëjmë në të gjëmë. Një koment fundit, Adriana? Po, një koment fundit është që jemi në kushtet që favorizojnë luftën tonë, se është të rëndësishme dhe njërë tre pika, jemi në kushtet që gjykata kushtetuese ka shpallur të ilegjitim ligjin në fusha, gjithashtu edhe kalimin e truallit nga Ministria e Kulturës e Bashkia e Tiranës si pronsi, dhe nuk po zbatohet ky vendimi gjykatës kushtetuese që është kuj, është për të vënduar në kokë, jemi në kushtet që hetimi është i hapur në spak, gjithashtu dhe ka një pranim të çështjes sonë për të shqyrtuar në gjykatën e Strasburgut, gjë e cila na jep më shumë shpresë nga të gjitha. Gjykata kushtetuese në dhjetor, kur filluan punimet, kur vendosa i guri pari kopshëm, nuk pranoi të dalë të mbrojë vendimin e vetë. Dhe më thonë, ndoshta dhe nga që ka ndryshuar trupa gjykuese, dhe nuk e di, edhe kjo nuk është parë dhe dëgjuar në historie, pra këto janë produkti, ky është produkti drejtësisë re, kjo drejtësia re, spaku është gjithë një teatr i madh që për fat keq po e pranojnë të gjithë. Me demek bëjmë sikur jetojmë në një vend me drejtësi të drejtë. Jo, komentin e fundit kishte të bënte me një aspekt artistik. Nëse shihni se Ari Zoti Rama është keq dhe ka nevojë për artikuj ndërkombëtar promocional, çuditërisht kanë gjithë të njëjtën fjali hapje. Po. Ish kryetari i Bashkisë Tiranës, ish basketbollist, ish artist. Pa. A kanë menduar ndonjëherë që të përdorni kontaktet tuaja në mediat e huaja për të treguar që ky artisti nuk është se tamam artist, por se ka aq qef artin? Jo, në këtë aspekt ne nuk merremi. Apo politikisht se keni marrë qasje? Jo, ne nuk merremi me njerëzit politikisht, ai është aty ku është, sigurisht nuk është i zgjedhur i im. Është i zgjedhur i shumicës. Ka një gjë që thonë që çdo popull meriton qeverinë që ka. Më vjen keq, po. Edhe me të thatë ndiqet dhe i njomi, ne jemi ata të njomët që po pavarësisht luftës sonë. Po, mi thatë, më vjen keq që se cili qytetar nuk e ka bërë pjesën që i takon në luftën e madhe për qytetari, më vjen shumë keq. Ne po e bëjmë luftën tonë, sa do shkojmë, do thuash ti e nderuar, ti e nderuar. Në këtë rast, nuk ka rëndësi thjesht të marrësh pjesë në luftë. Për mua, ka rëndësi shumë produkti në këtë rast. Nuk është thjesht pjesëmarrja. Ka shumë rëndësi produkti, po të shojmë. E qartë. Mbetet për të parë, dakord, Zotë Budina, zonja Tolko, ju falenderoj për kohën. Falenderoj, mirë të kënaqësi.